Do të flasim për të gjitha zhvillimet politike të javës, por jo vetëm, me mua në studio është Aleksandër Çipa, gazetar analist, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Zoti Çipa, dua tani këtë bisedë me deklaratën më të fundit bërë nga kryeministri Edi Rama, dedikuar analistëve. Në fakt bëri një krahasim me ata të Kosovës pas një debati që pati me 6 analistë gjatë vizitës që ishte pranë në Prishtinë, dhe me thënë drejtën ju ka kritikuar. Ka thënë ata janë më të mirë, e para dhe e dyta, që jeni bërë, që analistët janë bërë pra si parti të qartura që mbjetojnë me gjobat e tjerë, besoj e keni lezuar deklaratën. Po, unë jam njohur me komunikimin virtual që ka pasur kryeministri Rama sot, dhe së pari duhet them që krahasimet që vijnë prej një politik bërësi, për nivelin e opinionistëve apo të komentojnësve politik në mediumet shqiptare, këndej dhe matan gardit administrativ, pra përkatësisht në Shqipëri dhe në Kosovë, janë prononcime që mbarti një konflikt interesi. Zoti Rama është një politikan që sot qeveris vendin, është në kryet e ekzekutivit shqiptar, dhe sido që ai ta përcjell komentin apo qëndrimin vlerësues për mediat, qoftë edhe kritikues për mediat dhe për gazetarët, ai e mbart konfliktin e interesit. Kështu që e drejta, kurse si nuk mund të jetë pron, aq më tepër në avantazhin e vet. Ajo që ne mund të themi sot është që mediat në Shqipëri janë në një realitet problematik. Një realitet problematik që mbi të gjitha, fajtor, kanë. Ne do të ndalemi sigurisht tek gjendja aktuale e medjave, në fakt e cila është shpesh të paktën në raportet për lirinë e medjave, është, janë raporte jo kaq të bukura, le të themi, dhe në mes qëndron politika, pra ka një marrëdhënie të ngushtë, le të themi, mes medjes dhe politikës, por, kur thoni konflikt interesi, çfarë do thotë? Do thotë që ka disa analistë që kanë sulmuar kryeministrin dhe ky po u përgjigjet? Nuk do të merja për sipër kurse si të besha pal në një debat midis kryeministrit dhe një grupi pjestarësh nga familia jonë profesionale të cilët e kanë kompromentuar rolin dhe autoritetin e tyre profesional në sytë publikut. Dhe këtu, natyrisht nuk e kam fjalën vetëm për atë pjesë e cila është besnike e deontologjisë, pra e profesionalizmit. Në realitetin mediatik të Shqipërisë së sotme ka disa probleme, mbi të cila shquan ndër kryesorët problemi i manipulimit apo i flirtimit të politikës me komentojnësit politik. Kjo është një histori e stërzgjatur në realitetin dhe marrëdhënien e shërbestarisë publike, është një nga problemet që ne si komunitet gazetarësh e diskutojmë në vetvete, e trajtojmë me vetveten. Nga se vjen kjo, nga se ka ardhur? Kjo vjen, sepse dhe flirtimet kanë, le të themi, një skenar, bazohen në një realitet. Kjo vjen nga disa arsye, por arsyet kryesore më lejoni që ti rendis, së pari kanë të bëjnë me një flirt kaq flagrant që realizon politik bërja në Shqipëri me oligarkët e medias, me pronarët e medias, me editorët, të cilët janë njëkohësisht njerëzit adinter të administratorëve mediatik. Dhe nga ana tjetër me një realitet që është i stërzgjatur në të ashtu quajtur periudhë postkomuniste dhe që lidhet me informalitetin. Mediat në Shqipëri sot janë një sektor i cili përjeton vuajtjen dhe lëngatën e informalitetit social dhe informalitetit financiar. Në këtë pikë ne si drejtues të Unionit të Gazetarëve Shqiptare kemi ngritur zërin, vazhdojmë të ripërsëritim. Mbartim një konsistencë të reagimit dhe denoncimit ton publik dhe natyrisht jemi aspirant të një solidariteti të munguar deri tani, por që duhet të vijë në skenën mediatike të vendit për të përballur me politikë bërësit dhe me ndihmarësit e niveleve të tjera dhe pushteteve të tjera të sëndërtimit të demokracisë në Shqipëri. Kryeministri sot ka atakuar jo vetëm opinionistët, por ka shkaktuar një lloj shantazhi, do të thoshja, publik për rolin dhe autoritetin e medias. Në qoftë se një pjesë e targetit të profesionistëve të medias shqiptare, që janë opinionistët, janë atakuar në mënyrë të drejtë për drejtë, është një target tjetër më autoritativ për të cilin, natyrisht, ne kemi nevojë të evidentohet dhe të marë protagonizmin profesional. Dhe këtu e kam fjalën për reporterët dhe për investigatorët. Ky vend, administrata në vend, politik bërja dhe kryesisht nivellet e tjera të pushtetit politik, ka nevoj të investigohen dhe të ekspozohen. Është ajo që ne themi që mediat dhe të vinë në misionin natural të tyre të të qenit shërbestar të opinionit dhe interesit publik. Se tani kjo deklarat e kryeministrit? Unë besoj që kjo është në kontekstet të një atmosfere para elektorale. Ne ndjekim zhvillimin dhe skenën politike të vendit. Kjo mund të një thik me dy presa? Është një thik me dy presa, por duhet kemi edhe një lloj realizmi në këtë gjykim.
shumica në pushtet, në rastin konkret Partia Socialiste, vetë kryeministri dhe gjithë enturazhi i përfaqësimit politik të tij kanë një influencë të drejtë për drejtë, por edhe të tërthort mbi spektrin mediatik të vendit, mbi këtë skenë e cila mbetet skenë dhe nuk shndrohet dot në një treg. Kështu që në këtë pikpamje, ai zotron qetësinë e atakimit apo qoftë edhe të përdorimit të mediumeve, por nuk zotron dot atë që quhet liria e vetë shprejes dhe e kapriqos artikuluse që mund të kenë njerëzit e opinion bërjes publike. Në këtë pik, një piesë e tyre e kanë kompromentuar këtë mision dhe këtë autoritet, ndërsa një piesë tjetër janë vetvete, janë ata që përcjellin në mënyrë independentiste atë që unë e quaj zërin e lirë të individit dhe aq më tepër të individit profesional. Sa sens përbën fakti që një kryeministër kritikon analistët, kritikon mediat me gjuhë shumë të ashpër në kohën kur e gjithë problematika e medias dhe lirisë së medias është nga fakti që nuk është shkëputur nga politika apo që ka një marrëdhënie le të themi të varur nga njëra tjetra. Shikoj, ne duhet mos ta marrim me kaq shumë le të themi nerv këtë atakim që bën kryeministri. Është në natyrën deontologjike që raporti midis një politikani qeverisës dhe opinionistit apo gazetarit të lirë është i karakterizuar nga ju që quhet antagonizmi i përhershëm i tyre. Dhe nëse do t'i lëvdonte kryeministri, ky do t'ishte një problem. Kritika që kryeministri u bën opinionistëve është një naturalitet, do thotë që gjithçka po shkon në një lloj pikpamje mirë dhe unë nuk pres që të lëvdohemi nga kryeministri apo nga qeverisi dhe politik bërësit e këtij vendi, sepse nëse do ndodhte diçka e tillë, atëherë ne jo vetëm që nuk jemi në pozitën tonë dhe në rolin që na takon, por nga ana tjetër do të ishim në një, le të themi, në një disavantazh për rolin që kemi në raportet midis pushteteve, aty mediatik me pushtetin. Kryeministri Rama është padyshim i kritikuar. Në shumicën e rasteve ai është një nga politikanët që në mediumet dhe kryesisht në mediat online të Shqipërisë së sotme, jo vetëm që është një personazh i vënë në epiqendër të kritikave dhe të sulmeve, por është edhe në një këndvështrim tjetër i atakuar edhe nga mediat e hapësirës shqiptare. Madje, debati i tij në një televizion të Prishtinës shkaktoi këtë suhi reagimesh. Madje, ai në një lloj pikpamje, do të thoshja, të konfliktit të interesit, lëvdoi një pjesë të komunitetit ton profesional, me ta ngardhit administrativ që është Kosova, dhe kritikoi pjesën tjetër me të cilën ka një eminencë të komunikimit dhe të marrëdhënies profesionale në përditshmëri. Kjo kritika e dytë është pozitiviste për ne, ndërsa lëvdimi i parë, të themi drejtën, nuk mund të shkaktoj as egon, apo aq më tepër egoizmin, por kurse si xhelozinë e komunitetit të gazetarëve të Shqipërisë. Gjithatë nuk ishte një ndryshim shumë i madh. Bëri një krahasim, le të themi të lehtë, tha që nuk ndryshojnë shumë, po ata janë pak më mirë. Ky ishte krahasimi, nuk është se nuk i kritikoj dhe ata. Gjithatë ndalim pak te gjendja e medias sot. Si është, dhe cilat janë sfidat e të bërit gazetari? Ne jemi në epilog të një viti kalendarik dhe në dy muajt e arshëm do të kemi mundësin të artikulohemi dhe të japim raportet periodike për një vlerësim të situatës sociale, profesionale dhe të problematikave të tjera që shqetësojnë dhe janë mbartur në mënyrë kronike në skenën mediatike shqiptare. Sot, media shqiptare ka disa probleme dhe sfida cilat janë vërtet serioze. Sfida e parë është ajo që është gangrenizuar tashmë, është niveli i lartë i informalitetit në media. Dhe këtu kam parasysh ato që unë e quaj problematikat e marrëdhënieve sociale në partneritetin social. Kontratat e punës, kontratat kolektive, individuale, aspekti tjetër i vlerësimit financiar dhe mbi të gjitha, mungesa e një korrektese në procedurën e shpërblimeve të pagave mujore për gazetarë dhe punonjësit mediatik. Së dyti, problemi më i gangrenizuar mbetet ai i mos organizimit të strukturave sindikale të punonjësve mediatik dhe në mënyrë të veçantë i strukturave sindikale në atë që ne e quajmë kategori të redaksionale të medias shqiptare. Në këtë pikë jemi një vend që bëjmë përjashtim dhe mbartim historinë unike të mungesës së një strukturalizmi sindikal. Dhe së treti, që është problem po kaq krucial, mendoj në realitetin e medias, është një problem i cili lidhet me politikat dhe, le të themi, atë që unë e quaj problemin e mënyrës së rekrutimit të gazetarëve. Kjo ka shembur hierarkinë e vlerës, hierarkinë e së drejtës së ushtrimit dhe karrierës dhe profesionit në kohë dhe ruajtjes së të drejtës për gradimin profesional.
Këto janë çështje që ne i kemi ngritur në mënyrë periodike dhe vazhdojmë t'i listojmë si të tilla edhe në takimet që kemi me aktorët politik bërës dhe vendimarës, me aktorët e legjislacionit shqiptar dhe mbi të gjitha me aktorët e tjerë të monitorimit dhe të ndërhyrjes ndërkombëtare ku kam parasysh jo vetëm asociacionet e gazetarëve, por mbi të gjitha edhe kontaktet që ne kemi me Bashkimin Evropian, me OSBE-n dhe me institucione apo organizma të tjera ndërkombëtare që merren drejt për së drejti me verifikimin e indekseve të lirisë së medias dhe verifikimin e lirisë së gazetarit. Nga ana tjetër mendoj që një problem tjetër është që sot për shkak të një inflacioni mediatik që kemi ne, është i investuar për një kaos mediatik, për një anarki mediatike e cila ka bjerur besueshmërin e medias tek publiku. Ky kaos, i cili mbahet në fuqi, jo vetëm në mediat klasike dhe tradicionale, por më së fundi edhe tek mediat online, janë rreth 650 online që funksionojnë sot në Shqipëri dhe në verbin Shqip, në gjuhën Shqipe. Këto të gjitha së bashku nuk janë një dimension i lirisë së medias apo i lirisë së drejtës së shprehjes dhe medias, por janë një anarki dhe një kaos që e ka shpërqendruar besueshmërin dhe kryesisht vëmendjen e opinionit publik dhe ka bjerur besueshmërin tek mediat e vërteta dhe mediat që mbartin kurajon profesionale për të kryer atë që ne quajmë rolin e besnikërisë dhe shërbestarisë publike. Për një portal, sepse duket sikur gjithë secili ka këtë të drejtë. Kjo është një çështje që meriton besoj shumë kohë për të trajtuar. Nuk ka ndonjë kriter në Shqipëri. Kjo liri është një liri e plot, absolute deri në anarki dhe si e tillë sot gjithkush mund të ketë një portal. Është normale kjo? Jo, kjo nuk është. Kjo është normale deri në një farmasi, por mënyra se si funksionon dhe si duhet të respektohet disa rregulla, natyrisht që është jo normale. Në këtë pikë ne nuk po përqasemi me një shembull të korrektesës dhe të standardit ashtu siç ndodh në vendet e perëndimit apo në vendet ku ne duam ta ndarsojmë së shpejti të Bashkimit Evropian. Jo përmendët pak, por është vërtet le të themi shqetësues fakti që nuk ka, le të themi, mund të ketë pak, por nuk ka gazetari investigative. Dhe pse? Jo, unë nuk ndaj këtë konstatim. Unë ndaj që në Shqipëri po ecet me një ritëm dhe me një këmbgulje prej disa kolegësh, strukturave redaksionale, prej disa bërthamave të gazetarëve dhe reporterëve të rinj pasionant për investigimin, të cilët jo vetëm po krijojnë disa kazuse pozitiviste në lindjen e zhanrit më të ri dhe të suksesshëm, madje me një lloj ndikimi të fuqishëm edhe në besueshmërinë publike, unë besoj që disa redaksi të cilat prej kohësh po investojnë në këtë profil, në këtë zhanr gazetarie, por edhe disa kolegë të cilët kanë këmbgulljen dhe aftësinë për të qenë sakrifikant në misionarizmin investigues, por i kthejnë deri diku një lloj vlerësimi pozitivist për rolin e gazetarit dhe kryesisht të reporterit. Unë, natyrisht nga pozita profesionale dhe për shkak të përvojës së gjatë shumë vjeçare që kam në këtë pikë, do të doja që sot ne të jemi më të organizuar për ta realizuar këtë gjë dhe të rikthehemi në atë që unë e quaj ndërgjegja e pajisur njëkohësisht me kulturën juridiko-profesionale dhe me ambicien për të mos u hepur nga konfliktet e interesit apo nga ato që unë i quaj censura e interesave që është kaq flagrante dhe kaq prezente në veprimtarinë e përditshme të raportimit. Në qoftë se deri tani ne kemi ndarë vlerësimin kritik se në mediat tona është bjerur vlera e raportimit, kemi disa momente të caktuara nga media dhe nga struktura redaksionale ekstra klasicitetit që do të thotë jashtë medias klasike, të cilët po sjellin shembuj pozitivist në fushën e investigimit dhe në lëvrimin e gazetarisë investigative. Këto duhen përkrahur, mediat klasike këtë sfidë po e ndjejnë, nëse e keni vënë re, pothuajse në të gjitha mediat audiovizive të vendit janë duke u krijuar strukturat të investigimit, emisione të posaçme të cilat e inkludojnë e përfshin gazetarinë investigative. Kjo do të thotë që është një ndjesi jo vetëm e editorit ton në përgjithësi, por është edhe një nevojë për t'u përgjigjur interesit të publikut, një interes që deri më sot kishte qenë në bjerje dhe në atë që ne quajtëm kuota e mosbesueshmërisë publike. Shkëputemi nga media nëse nuk keni ndonjë gjë për të shtuar, ja. Për të ndalur tek vettingu, është çështje delikate. Vazhdon përplas palët, megjithatë për momentin gjykata kushtetuese e ka pezulluar, kërkohet një opinion i Venecias
dhe shqetësimi kryesor të paktën nga ndërkombëtarët është vonesa për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E para si e pat pezullimin këtë vendim, nëse mund të quhet kështu, nga gjykata kushtetuese, edhe pse thuhet që nuk është vendim, është një masë ndërmjetme etj etj, dhe çfarë do thotë kjo për reformën tërësi dhe cilat janë pasojat e drejtpërdrejta që mund të sjellë asaj? Po ne dimë prej dialektikës që gjithmonë pengesa e parë e sistemit të ri është sistemi i vjetër. Edhe në rastin konkret në nevojën për implementimin juridik të vettingut në sistemin dhe reformën e drejtësisë, pengesa e parë do të vinte padyshim prej arkitekturës së vjetër të sistemit të vjetër të drejtësisë në Shqipëri. Kjo rezistencë, mendoj unë, edhe në pikpamjen logjike, por edhe në atë që unë e konsideroj angazhim të pakthyeshëm për shkak edhe të kontributit që po japin aktorët e tjerë institucional jashtë Shqipërisë, është pengesa e fundme e këtij cikli që duket sikur është kalvari pengues i reformimit të sistemit të drejtësisë. Në këtë pikë mendoj që në autoritetin e vet, më e humbur ka dalë vet gjykata kushtetuese, sesa besueshmëria për kryerjen e misionit të saj të mëtejshëm. Referenca që ajo kërkon të marrë në formën e një konsulence prej Komisionit Venecias, është një referencë e cila e vet tradhëton, jo vetëm le të themi brendin profesionale të gjykimit, por nga ana tjetër dëshmon se sa në kapacitet të bjerur të vendimarjes dhe të drejt gjykimit është vetë gjykata kushtetuese. Ndërsa në këndvështrimin politik unë besoj që procesi i vettingut si një pjesë e rëndësishme e gjithë procesit të reformimit të sistemit drejtësisë në Shqipëri është jo pengestarim, jo një arsye, një çelës që e pengon apo e mban ende të kyçur derën e nisjes së procesit të reformus, por është akti i fundit që mund të kryet prej sistemit të vjetër. Në muajt e arshëm ne do të kemi, dhe sidomos në vitet, se duhet të jemi të sinqert, procesi i reformës në drejtësi në Shqipëri nuk mund të presupozohet se do të zgjas 3 apo 4 muaj derisa të vi procesi i zgjedhjeve të reja në Shqipëri. Kursesi, ky është një proces që minimalisht unë e shoh në këndvështrimin tim, por edhe në analizën që po i bëj implementimit të tij, është një proces që do të shtrihet dhe ezaurohet në harkun kohor të rreth 3 deri në 5 viteve të fundit. Kështu që ne duhet jemi shpres plot për këtë gjë. Ky është një proces i pakthyeshëm dhe nga ana tjetër të jemi të bindur dhe këtë besoj e shqyrtojmë logjikisht të gjithë që bashkë me të ashtu quajturën arkitekturë të vjetër të sistemit të drejtësisë, në këtë pengestari është dhe një investim i nënkuptueshëm në underground i kastës politike, i klasës politike e cila është mësuar që në të ashtu quajtur në periudhë postkomuniste të tranzicionit, të implementoj pengesa dhe çelësa pengues të cilët kanë qenë gjithmonë arsyeja e interesit dhe shërbestarisë të tyre. Sot, kapërcimi i pengesës për vettingun është humbja e çelësit përfundimtar që i vononte procese dhe reforma të tilla kaq substanciale për demokracinë dhe mbi të gjitha për të ashtu quajturin shtet të së drejtës në Shqipëri. Ishte e Partia Demokratika ajo që ankimoi në kushtetuese duke thënë se ligji i rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve është antikushtetues. Por kemi parasysh se ka pasur një konflikt, pra vetë Partia Demokratike nuk e ka pranuar që prej fillimit vettingun. Dhe ishte roli i ndërkombëtarëve ai që le të themi e shqetësonte Partinë Demokratike. Megjithatë, ky ligj është monitoruar nga ndërkombëtarët dhe nuk e di sa naiv do të ishin ata të kalonin një ligj i cili le të themi siguron kapjen e institucioneve të cilat nga qeveria, të cilat do të bëjnë pra dhe rivlerësimin apo për të parë pastërtinë e këtyre figurave. Ku nis dhe ku përfundon roli i ndërkombëtarëve në këtë pikë? Çfarë do të bëjnë ata? Çfarë mendoni ju? Do të kenë një impenjim si prej fillimit me të njëjtën këmbgulje, me të njëjtin presion që palët le të themi të rimarin sërish forca dhe ta çojnë përpara këtë reformë, për cilën duket se nuk ka ndonjë vullnet shumë të madh. Së pari duhet të jemi të qartë. Preteksti sovranist i Partisë Demokratike që e çoi këtë projekt ligj në ankimimin në gjykatën kushtetuese është një pretekst i cili u ezaurua dhe natyrisht nuk krijon bindjen e plotë të besueshmërisë si justifikim. Ndërsa në këndvështrimin tjetër, ne duke u referuar draftit përfundimtar që kaloi, ajo që i jepet si një rol kontribus në përcaktimin e arkitekturës së re të sistemit të drejtësisë në Shqipëri, faktori ndërkombëtar, në rastin konkret në mënyrë eksplicite e shprehur përfaqësimi i Bashkimit Evropian dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është i lidhur drejt për së drejti me të drejtën për të selektuar
kandidatët që do të propozojnë në nivelet kryesore të arkitekturës së re të sistemit të drejtësisë. Dhe kjo është një çështje që tashmë në pikpamjen e debatit dhe të shqyrtueshmërisë publike është tejkaluar. Çdo justifikim dhe vonesë është thjesht për një konjunkturë dhe shërbestari çasti në atë që ne quajmë skakjerën politike të vendit. Dhe të mos harrojmë që jemi në momentet kur kemi hyrë në momentin e parë para elektoral të procesit dhe vitit zgjedhor në Shqipëri. Këto janë arsyet kryesore që po zhvillohet kjo penges, që po zvaritet procesi i reformës në drejtësi. Të tjerat, besoj, janë çështje që nuk mund të vazhdojnë të pengohen si të tilla, dhe nga ana tjetër, vetë palët politike dhe aktorët kryesor partijak të vendit që kanë rolin e implementimit të këtij sistemi në mandatin e ardhshëm, se sipas të gjitha gjasave kjo gjë besoj do të filloj pas vitit, ose diku nga mesi i vitit 2017, klasa politike, elita politike e vendit dhe partitokracia nuk do të kenë më mundësin për të qenë kaq arbitrar në mënyrën e kontrollimit dhe të përdorimit të sistemit të drejtësisë dhe faktorve kryesor të drejtësi bërjes në Shqipëri. Partia Demokratike nuk është ka patur një reagim, le të themi, entuziast, por gjithsesi ka shprehur një lloj kënaqësie pra për këtë pezullim nga gjykata kushtetuese. Çfarë do thotë për Partinë Demokratike ky pezullim? Mendoni se është një fitore e saj radhës? Jo, unë nuk e besoj se është një fitore, madje edhe në këndvështrimin politik ajo s'është se sjell diçka potencuese në përvojën politike apo në le të themi suksesin politik të saj. Përkundrazi, në marrëdhënien me publikun, në marrëdhënien me partneritetin ndërkombëtar, dhe mbi të gjitha me nevojën imediate për realizimin e një reforme në drejtësinë shqiptare, çështja e ankimimit në gjykatën kushtetuese dhe zgjatja e procesit të reformës në sistemin e drejtësisë i shkakton një kosto morale vetë Partisë Demokratike si forca kryesore e opozitës, e cila në rastin dhe në kontekstin e zhvillimeve të reja do të duhej të pozicionoj në atë që unë e quaj anën e një ndryshimi dhe një reformimi të kësaj status quo dhe kësaj gjendje të ndenjur në realitetin e drejtësisë munguar në Shqipërinë e sotme. Faleminderit që ishit në studio. Ndërruar miq, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni. Faleminderit që na ndjekët.